Qysh njëheshim të mashtru në Shqipni, edhe ma kesh pra kur na prej diasporës jetojmë. Pjesa ma e madhe familjeve në Kosovë janë të varën direkt prej tarnave që gjithë vit familjar tanë prej diasporës i dërgojnë, e që na nuk kemi mri hala me mi kanalizu këto mjetën në diçka më të mirë se sa në Kosovë. A është për të ardhur keq që një farë forme a i bie si edhe shrytëzimi mërgatës tonë. Ata munduhën do shta jashtë vendit edhe me publikimin e fundit të BÇK-s pra, janë mbi 1.2 miliard euro dhe vlera e të hyrave gjatë këti viti nga ana e mërgatës. E tashmë një të rrisim qmimet për ta? Jove që i vjen në këtë rast, për keq përdorim diasporën. Na i kem keq përdor vazhdimisht, të cilët kanë qenë të gatshëm me ndihmu Kosovën në çdo aspekt. Kanë qenë të gatshëm me ndihmu qysh në kohrat e mahershme, kur në vitet e 90-ta, do thotë, pjesa më e madhe e kosovarëve, shqiptarëve të Kosovës nuk kanë mujt me punu dhe janë detyruar me dalë në diasporë. Ata kanë qenë burimi i vetëm i financiar i familjeve në Kosovë. Kanë vazhdu me qenë burimi kryesor i financimit të fundeve të ndryshme për lëvizje të ndryshme në Kosovë. Kem pa që edhe këtë funde janë keq përdor. Kem pa edhe që pas luftës dhe të diaspora ka vazhdu me kontribu në ndërtimin e shtetit dhe asnjëherë nuk kemi qenë falenderus mjaftushëm për ta. Edhe sot, ne kritë shka bojmë i marëm paret e diasporës edhe i qojmë në konsum të produkteve të përdeshme, dhe të konsumi përdeshme, të cilat fatkesisht prap të produkte vinë prej vendeve tjera, jo prej prodhimeve vendese. Ajo që ka na nuk duhet me pa ta shetutje, që e apeloj vazhdimisht, nuk duhet me pa diasporën si kulit. Nuk janë ata njerë, nuk në kanë bërgjë më në amajt neve si parazit në Kosovë me pare. Po vetë më ka opcion tjetër, që ta familje ta shtu i pa dhe rritën e qmimeve, ndoshta me një pak, me sa të arët Kosovës, sa mundet një familje t'ja dalë në bandë, dhe më thonë, ndoshta jo gjithmonë me dëshirë shkojnë edhe kërkojnë nga personat e familjes jashtë. Diaspora, pavarësisht qasjes tonë ndaj tëne, ata e njënë për obligime dhe vazhdojmë i majtë familjet e tëne në Kosovë. Na, edhe nësi e ofendojmë, edhe nëse gjithë shka themi për ta, ata prapë familjen e tëne nuk e lojnë keqë. Dhe të nuk është kjo pjesa që ka herë diskutohet diaspora i nali parët. Po jo, se ata e kanë një familjar arsye, pëse ata janë diasporës për me majtë familjen në Kosovë në shumicën e rasteve. Por na e kemi një diaspor të jashtë zakonshme, një pjesë tjetër që e kem lonë anash edhe nuk e respektojmë dhe nuk e vlerësojmë. Është diaspora që kam rri mu eduku jashtë zakonisht mirë në universitete shumë njohura ndërkombëtare, diaspora që kam rri me bo biznese të suksesshme atje dhe na asnjëherë si institucione dhe si shoqëni nuk i jemi drejtu këtyne grupeve të diasporës për me përfitu prej tyne. Pra, kjo është ajo që nuk du me pa diasporën veç si kolet, po du me pa diasporën si tru, diasporën si bizneset sukseshme që këshin mujtë me ndimu shumë në zhvillimin e Kosovës. Në këtë rast, duke ditur që një janari po vihen shumë shpejt, a mendojnë që ndoshta dhe shumë për qytetarve tanë do të ashojnë si udhë edhe pse nuk do të jetë pra e lejushme, mirë po edhe largimin nga Kosova, kjo e tëra shkaku i rritjeve vazhdushme të qëmimeve, pagate ulta edhe ndoshta për qështje mbjetese. Mese që një pjesë shumë e vogël ma kam betë që ka me dalë me kërku punë në diaspor, pavarësisht të tjene alarmit ose frikës edhe të bizneseve edhe të shëqnisë përgjësi që kanë me ikë punëtorët, kanë me ikë njerës prej Kosove, unë nuk besoj që kanë me ikë kush prej Kosove, për shkak se ata që veç kanë qenë halë, ata që kanë pas nevoj për punë, tash e 5 vjetë veç gradualisht janë largu prej Kosovës. Na kem shifra e shifra. Po vazhdojnë muri qimet edhe më shumë, edhe më e vështirë po bëhet jetë. Tash, kjo... Një pagë me fatare... Seriozisht, ndoshta asë me ble ushqim, nuk pot mjafton, e lere më rryma dhe krejta gjime tjera, asë për kafes për bitë kërgjë. Kjo është ajë levizja që une gjithë një e rekomandaj, për shak se ti nuk mund është me jetu dikon, ku nuk i të arna të mjaftushme dhe ku nuk një është mirë, edhe nuk është kërgjohë e keqe me leviz prej Kosovës diko tjetë për një jetë matë mirë, edhe t'i këthej është nesër jetën në Kosovë kur kryon kushte matë mirë, ose nëse nuk të pëlqen zhvendosë është për herë diko tjetër. Pra na tash keme pas qësë loj levizje të njerëzve, nuk keme pas ma largim prej Kosovës të njerëzve halegji, që vërtet kam pas nevoj për me mbjetu në Kosovë. Keme pas levizje të njerëzve që shkujnë për me vizitu vene atraksionet të ndryshme.